16 vite martes, Arban Osmani ndahet nga bashkëshorti. Pas 16 viteve të martuar, Arban Osmani dhe bashkëshorti saj, Ardit Kero, kanë vendosur të ndahen. Prej disa muajsh ata kanë pasur probleme në çift dhe bëhet e ditur se ata po shkojnë drejt divorcit. Moderatori Arban Osmani ka qenë gjithmonë rezervuar sa i përket jetës së saj private dhe ka arritur të mbrojë me fanatizëm familjen, duke pasur nga ana tjetër një karrierë tepër të suksesshme televizive. Dyshja kanë dhe një djalë që quhet Jon, që këtë mars mbush 4 vjeç, por me sa duket ky rrugtimi i tyre do të ndahet në mes.